Ajde to da mir sad, ne video, ju, që nuk i kini pa sot video një challenge me Hamzën, e kini linki në description, mundën ish me shku me pa. Sot e kena video të matë mira për si channel temi që më të i bo, reagimet në TikTok, ku po hiq aty në TikTok, gjithë shka po shoh, kështu që i komar dojt do video që më kanë shtime kesh, ju këshalu që ti një ndigjuse se nashta kortë shome, ju e dini se ai dardi është i qartë unë. E ku marrë një video ku ka shojt, po qështë lezet shumë ka shojt se duhet me qitë. Kështu që dona me botash në reagime djema. Fajmë deri që më përkroni. Nëse doni ju me mpon kjasë të ju, duhet me bo follow në Instagram, se në Instagram ju më të i lypë këto kodet. Kështu që shumë shpejt edhe më randa 2 ditve edhe një video kështu në klasë me juve. Instagramin e kom qështu, bërë një follow edhe janisim. E kom kapuqin, arsyar se mlojt qash e kom ftoft që të ndonë. Ok djema, video në pare kena këtë shakcin, këtë delke edhe kjo në ndokë të mpa një YouTube dika. Po mu këta tipat më shtin me kjerë shumë. Tash, qërën qëta? Ja nisi mu shniru ka pak. E reklamimi i ores e 3-4 eurove, edhe nazës. O, ja nisen kukat në Livizje, mu shniru ka pak. iPhone-it e veshi. Qëre, që kjo djali është i knoqen me që ato sende që a i koja dhe ato e bolë mundi mirë. Kështu që kjo e korafsh. Që edhe cigare. Pepepe. Kjo e koka. Pasha zote që to me pasne për video kësha marrë shumë vjusa. Vesh me ullë, me folë, me ta, me treguna i story, po keni të keshë. Kjo i tregun story të kejt ashtu, paqë. Shkojmë të videoja e dytë, qërë kjo plak, kjo është për juve trive, nështëta nuk e kuptoni ju këto, po ju që e një matë pjeku në kuptoni. Kjo plak ju ullë, edhe gruja veti ka më shelë komët, ashtë kështu, ashtë gruja veti qelë komët, edhe kështë një reagimin e plakit. Kështë e kuptan, e kuptan, kështë se kuptan, se kuptan. Njeri që pjo bën njerëzve në vesh, që pjo ngut njerëzit në vesh. Moaning in stranger ears. Vesh pa më dojni të blet një qka vjen dikush në veshë dhe bën Unë e kësha fryshu plak, po bëja e gare nuk e kësha prejk se ja isha që dita dhe unë e kësha të qa ka kjo budala, u tranua qka. Po ka du me thirë policin. Së ka e gje numrin. Si ka thirë kjo policin. Ana po shkojmë të një video tjetër. E, qërë një që duhet me thonë kër e ki pingin 2000 pingin. E ka ndalë policia dhe ja ka bo testin e pijes edhe ja ka bo përcile këtë drit, ja ka bo njerit edhe ja ka thonë po e përcili me sy edhe kështë një tash. Kjo pingi 2000. Përcile me sy. Ku
Cucu! Cum e dit Shakabedui? Kjo Pink 2000 o shtion në Instagram që e ka kështu frizurën të nejt e kështu i ka të lyme edhe bot më ngu pëshat me njerëz. Po njerëzit jën të e rej për dit, për dit jën të e rej njerëzit. Që në ishtë ta? Far shpullë si kur e rej kështu këta kajota, këta aparata. Reagimi ma i miri këti kësaj kongës, qërëmi. Dhe që që shtramnuj. Që janë i veç të jenë djema, mos bëni a i gare, po nuk bën TikTok. A ti mse ka arrit TikTok-i? Arsyja është me njerëzve, se njerëzit kanë qef me po budalakina. Dikush nuk din asë qka me bove që qep palidhe dhe ati doket interesant. Kështu që djema më qitë një palidhe e video. O nëse do një me arrit, qitë një palidhe, si që kjo. Qëro, pet da jak këto e. Fer, ka kërsit feri. Me një të shtyme, këtu e thy një e një. Zot sot dopt e i. Dyt dopt, dyt dopt. Shtyri më ushti me kesh e i. Sko faj kjo me kamerë, sko faj kjo me kamerë se si ka ndoa. Lej pak dhe të rrenë. Se në të rrëndu një një tjetërin shumë. Sko faj, u duft milion dhe desin të urej. A e kupto kush jo mune? Mos e fik video! Mos e fik video! Mos e fik video në qo kur, qo kur, ja mune në ftyrë tina. E a djema qëre, veç para me ndoni ju merë gjumi, jeni me jarana dhe me boj jarana e gale qëtu me juve, qëre? Kuku shka i kanë bojë! Ja, unë isha të ranu, e, unë isha të ranu. Me gjithë se edhe unë e këm pas një shok shu, a ju konë viktim në e mëqshim ato. Veq shtu me njyra, se këm bo, se kjo shumë letë, na e këna kyqë në rrujmë ato. Kështë në për gu, për disë shka. Ma shë, nej, nëve, qëre, në kur në këna me bo sot. Pull boy twerk live, e dritë bo. Kur në me bo, sot ka me mujtë. Tvërë këmë e bo së këmë e mujtë. Dardi pëtë me bo tvërë këmë e këmë e mujtë, ej. Djema, unë nuk di, ajo në qëso femna që shtu e kanë zonin si kur moshkulli kur lesbave, ta vetë femna o tu lesbave që shtu. Kërë në këna me bo së këmë e mujtë. Pull boy twerk live, e dritë dhe bëf. Kërë këmë e bo së këmë e mujtë. Po sa më rajnë në qënë e këmë punon striptes club. Ja ka bloku trurin në sekonde, ja ka bloku trurin në sekonde. Që si jo është të një, unë e ti më stilën e hejtë përë. Po e ti më rejtë? Veq e ka që të forët së mutë kërë bëgë kështu. Jona, të bëjtë forët një kartë kënojështë. E dhe drisë bëzë, të unë? Po dhe të forëk. Që mund? Hajde, 3.000 vetë dhe, hajde. 3.000 vetë dhe në me po, që gjyksa të jam ka zënë. Një një. Një një ha kri dhe kore, në mas pari doardi do ashtu rritam. Në mas pari? Se me doardi një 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 të një vjatë. Do
doar de drăguț, iar veci te mediu, nu veci cu ce munchi serios dărăști. Ce bun, deci mi-e domnul, ce o iei. Așa ce mă atoagăt ca lucru cu ce munca poate serios dărăști, nu știu pe șper. Pel mă făr. Trebuie cu tine ce mă chevu cu banii ăia să-mi preștien. Ah, just bun. Haide că n-am avut extreme, niciuna, niciuna. Hai, pa, nou, pa. Ce te gixa, ce te gixa, ce te gixa de Filipin? Tu cu ce ai gixi, ești? Fili, ești? Grete, ești. Fili, mi-e o forcă, mă, haide. Haide, ai. Un zdiau că moșcul me periki ca și uțița ta, femă, n-a, și coha, poți, mă. Mă să jucăm, ne vezi ce că ne-a bă. Doarte. Cari, mă. Mă gădă de pasă la drumul gavuț, dar... O, zăt să-i șgărlim, băi! Dă să-i șgărlim, ghidiare! Cari, eu tu mre mir păr ți s-a veți mi-a, că știu să-i copți ți-a te vă uplea, cari, eu tu... Ne drumă că ți-i mă e păr eu, ăștă pasă la... Îmi parc pu, veci mă scalză. Ia... Ce-o le are, Gjim ashtë përse që ka përqyt që kjo video, nesër pritë një video me vlonë temë, shqivit rrash me erimat mlej.